falimderit e shpallim të hapur këtë kuvend të parë zgjedhor të lidhjes demokratike, që ju kisha lutur që në fillim me një minutë heshtit ju bëjmë nderim viktimave që ranë për demokraci, për pavarësi dhe për liri në Kosovë prej vitit 81 deri në 91 dhe njëkohësisht t'i përkujtojmë edhe viktimat që ranë në vitin 45, pastaj edhe viktimat e tjera për liri, për demokraci dhe për Kosovë. Në burg apo në paraburgim si tjetë nga në arrest sekretari zyresime dhe aktivisti Adnan Merov, si pra që 8 ditë, kërkojmë lirimin e tij. Andana gjenë e cigara, pikur të në kronë, të kemë së fja, jo.